Rezidenca verore e presidentit rus Vladimir Putin Bosharov Rashi është një palat imponues i epokës së Stalinit, jashtë qytetit turistik të Soçit në detin e zi. Pikërisht këtu ai kishte vendosur të luante rolin e mikpritësit për homologun e tij turk Recep Tayyip Erdogan për negociata të rëndësishme. Të rëndimi për të thënë thjesht na mashtroi me iniciativën humanitare të detit të zi për të ndihmuar vendet në zhvillim. Do të kthehemi te marrëveshja për grurin nëse hiqen sanksionet ndaj eksporteve ruse. Moska është e gatshme të kthehet në marrëveshjen, por vetëm kur homologët të zbatojnë pikat që parashikojnë, heqjen e pengesave për eksportet ruse të grurit dhe plerave kimike. Ne kemi përgatitur disa propozime së bashku me OKB-n. Besoj se me këtë proces do të arrijmë të marrim rezultate pozitive në një kohë të shkurtër. Tensionet në detin e zi janë vetëm pak larg daçës së qeverisë ruse. Edhe në vitin 2016, Erdogan ankohej se deti i zi po shëndrohej në një liqen rus dhe mbështeti një flotë të përbashkët rumuno-bulgaro-turke të NATO-s për të balancuar fuqinë ruse. Këto shqetësime tani vetëm janë përkeqësuar. Rruga strategjike ujore është një lidhje jetike për tregtin për energji dhe bujqësi, duke mbajtur pjesën më të madhe të botës të furnizuar me naftë, gaz dhe drithra. Përpjekjet gjithnjë e më të dëshpëruara të Rusisë për të mbytur ekonominë ukrainase kanë filluar të prekin edhe interesat e Turqisë, duke rindezur një rivalitet shekullor midis dy kundërshtarve historik. Putin dhe Erdogan kanë qenë prej kohësh armiq të kujdesshëm, me një marrëdhënie komplekse që është varur nga temat që variojnë që nga të drejtat e tatarëve të Krimes deri tek lufta në Siri. Turqia fillimisht ishte e prirur të shfaqej si një ndërmjetëse në luftën e Ukrainës, që do të ndihmonte Rusinë të mbante linjat e saj tregtare të hapura. Por agresioni Putinit është bërë tashmë një dhimbje koke në rritje për Ankaran. Problemet janë të dyfishta për Turqinë. Lufta po prek anijet e veta dhe linjat e furnizimit. Dhe, në të njëjtën kohë, vendi po përballet me inflacionin. Në një shenjë të mundshme zhgënjimi me Kremlinin, Erdogan po mbështet tani hapur antarësimin e Ukrainës në NATO dhe, me sa duket, prishi një marrëveshje për të burgosurit me Putinin në Korrik, duke lejuar 5 komandantët e profilit të lartë Ukrainas të Azovit të kthehen në shtëpi. Ndërkohë që luftimet vazhdojnë me intensitet të shtuar, ndërkohë që qytetet të tëra të Ukrainës shëndrohen në rrënoja, forcat e Moskës po zgjerojnë përpjekjet e tyre për të goditur infrastrukturën detare të Kievit, dhe madje po përdorin edhe ngacmimin e anijeve civile në ujrat ndërkombëtare. Në mesin e muajit gusht, trupat ruse qëlluan të shtëna paralajmëruese dhe hipën në një anije mallrash në pronësi turke, të quajtur Shikri Okan, ndërkohë që ajo lundronte e drejt ujrave turke. Ata publikuan edhe një video të ekuipazhit që detyrohej të ulej në gjunjë nën kërcënimin e armës. Të gjitha anijet që lundrojnë në detin e zi drejt porteve të Ukrainës do të konsiderohen si transportues të mundshëm të ngarkesave ushtarake, do të paralajmëronte Ministria Ruse e Mbrojtjes. Tensionet u shtuan pas tërheqjes së një anshme të Kremlinit nga një marrëveshje për drithrat e ndërmjetësuar nga OKB-ja.
Marveshja e nënshkruar nga Turqia siguronte që gati 33 milion ton produkte ushqimore të mund të largoheshin nga portet e blokuara të Ukrainës. Kthimi i Putinit në Tryez për të rivendosur marveshjen e grurit është shumë e rëndësishme në agendën e Erdogan. Në një kohë kur Rusia bën gjithçka për të imponuar efektivisht një blokadë detare ndaj Ukrainës. Deti i Zi ka qenë një objekt i ambicieve ruse që prej shekuish dhe gjatë rjedhës së zgjerimit të saj perandorak, përplasjet me perandorin Osmane në atë kohë nuk kishin fund. Aq shumë dhe aq larg ka shkuar fantazia nacionaliste ruse sa për ta quajtur atë liqen rus. Por Turqia kontrollon ngushticat strategjike të Bosforit dhe Dardaneleve, që lidhin detin e Zi dhe Mesdheun. Një gjeografi që ajo synon sigurisht ta përdor në avantazhin e saj. Për më tepër, përpjekjet e fundit të Moskës për të dëmtuar ekonominë e Ukrainës, po godasin edhe Turqinë. Në përgjigje të sulmeve në portet e saj që kanë shkatruar rreth 60.000 ton drith, Kievi në mënyrë efektive i ka shpallur luftë anijeve ruse në shenjë hakmarjeje, duke goditur anije detare dhe madje edhe një cistern karburanti. Gjithçka që rusët po lëvizin për para dhe mbrapa në detin e Zi, janë objektiva tona të vlefshme ushtarake, do të deklaronte Oleg Ustenko, këshilltar ekonomik i presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky. Janë rritur ndërkohë primet e sigurimit për anije që operojnë në zonë, duke e bërë më të kushtueshëm dhe më të rrezikshëm biznesin e transportit të naftës së papërpunuar dhe ngarkesave të tjera. Në të njëjtën kohë furnizimet me dritë nuk po arrin më në portet e Turqisë. Dhe ndërkohë Putin është zotuar t'u shpërndajë ato falas vendeve të përzgjedhura afrikane si pjesë e marrëveshjeve me to. Kjo po i grabit Ankaras energjinë e lirë dhe tregun fitimprurës të importit bujqësor. Është shoqëruar gjithashtu me rritjen e çmimeve të ushqimit dhe energjisë, që ka një impakt të jashtëzakonshëm në ekonominë turke. Admirali amerikan në pension James Stavridis, i cili shërbeu si komandanti suprem i aleatëve të NATO-s në Evropë, ka paralajmëruar se vendet e tjera perëndimore mund të detyrohen të veprojnë nëse çështja nuk zgjidhet shpejt. Nëse Rusia fillon sekuestrimin e anijeve apo kërkon t'i trembë ato, mendoj se NATO do të përgjigjet duke mbështetur një korridor humanitar për transportin detar, theksoi ai, duke argumentuar se alianca mund të mbrojë anijet që shkojnë në dhe nga porti Ukrainas i Odesës me avion luftarak të NATO-s dhe ndoshta me përcjellje të anijeve luftarake të NATO-s. Ankaraja fillimisht e kishte ftuar Putinin në Turqi për bisedimet, para se Erdogan të konfirmonte se ai do ta bënte vet udhëtimin për në Rusi. Në çdo rast, Erdogan tani po merr përsipër të rivendos rendin e gjërave dhe të bind Putinin të luaj sipas rregullave. Çihat Yayçi, një ish admiral i marinës turke, i njohur me zhvillimin e doktrinës me ndikim të Adheut Blu të vendit, një udhërrëfyes i krijuar për të rivendosur epërsinë e Turqisë në det, ka thënë se nëse Ankaraja nuk mund ta bëjë këtë, askush nuk mund ta bëjë. Rusia është partneri i dytë më i madh ekonomik i Turqisë, ndërsa Turqia është partneri i tretë më i madh ekonomik i Rusisë. Ata mund ta dëmtojnë njëri tjetrin, kështu që ata do të duhet të krijojnë një marrëdhënie të barabartë dhe të ekuilibruar, ka thënë ai. Ka një fjalë të urtë të vjetër osmane: të bësh një marrëveshje me Rusin është si të shkosh në shtrat me një ari. Mund të të gërvisht në çdo kohë, ka shtuar Sihat Yayçi.
Tensionet në detin e zi janë përshkallëzuar në mënyrë dramatike, që kur Rusia u tërhoq në mënyrë të njëanshme nga marrëveshja e OKB-s për grurin në Korik. Moska rrezikon të ndezë një luftë të drejtë për drejtë me NATO-n, duke ndjekur anijet në ujrat ndërkombëtare dhe duke kërkuar të shkatërrojë plotësisht ekonominë e Ukrainës. Ish-admirali amerikan James Stavridis ka theksuar se veprimet e Rusisë në ujrat ndërkombëtare të detit të zi krijojnë një rrezik real për të përshkallësuar një luftë në det midis NATO-s dhe Federatës Ruse. Stavridis ka thënë se NATO nuk do të siguroj të gjitha armët dhe parat për Ukrainën, vetëm për të parë Rusin duke mbytur ekonominë e tyre me një blokadë të palishme. Ministria Ruse e Mbrojtjes konfirmoi se kishte gjuajtur të shtëna paralajmëruese para se të hipte në Shikryokan, një anije mallrash me flamur të palaut, të cilën ministri i jashtëm Ukrainës e identifikoi si anije turke. Stavridis e quajti taktikën ruse si të baras vlefshme me piraterin, në një përpjekje për të minuar tregtin midis Ukrainës dhe pjesës tjetër të Evropës. Në kundër përgjigje, Ukraina tregoi gatishmërinë e saj për të synuar eksportet ruse të energjisë, me një sulm detar me dron mbi një cisternë, dhe i deklaroi ujrat përreth porteve të detit të zi në zonën e Rusisë si një zonë rreziku lufte që nga 23 gushti. Në përgjigje të tërheqjes ruse nga marrëveshja e grurit, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, akuzoi Rusin për veprime të rrezikshme dhe përshkallëzuese në detin e zi, pjesërisht edhe në lidhje me bombardimet e Rusisë ndaj porteve ukrainase. NATO ja shtoi se po rrit mbikëqyrjen dhe zbulimin në rajonin e detit të zi, duke përfshirë avionët e patrullimit detar dhe dronët. Stavridis argumenton se mbështetja nga antarët e NATO-s në kufi me detin e zi, përkatësisht, Turqia, Rumania dhe Bulgaria, do të nënkuptonin se flota ruse e detit të zi do të mbingarkohej ushtarakisht. Turqia i ka kërkuar Rusisë që t'i bashkohet sërish marrëveshjes së grurit, dhe Këshilli i saj i Sigurisë Kombëtare ka thënë se tensionet në detin e zi nuk janë në dobi të askujt. Deri në tërheqjen e Rusisë, marrëveshja për drithrat kishte rezultuar në 32.9 milion tonë të korra drithra që u larguan të sigurta nga portet e detit të zi të Ukrainës, duke shmangur rrezikun e uris në vendet më të varfra. Presidenti rus Vladimir Putin tha se qeveria e tij do të refuzonte ta zgjaste atë marrëveshje dhe në vend të kësaj do të zgjidhte të siguronte dritë falas për disa vende afrikane, në rast pas rasti. Pas këtij vendimi, forcat e armatosura të Moskës goditën depot e grurit të Ukrainës përgjatë bregut të detit të zi, duke shkatruar rreth 60.000 ton ushqime. Rusia ka goditur gjithashtu në mënyrë të përsëritur portet e lumit Danub të Ukrainës, Reni dhe Izmail, që janë vetëm disa qindra metra nga kufiri me Rumanin, vend antar i NATO-s. Sulmet e Moskës kanë qenë ato me raketa që synojnë tregtin e grurit. Ministria e Mbrojtjes e Rusisë paralajmëroi se të gjitha anijet që lundronin në ujrat e detit të zi drejt porteve të Ukrainës do të konsideroheshin si transportues të mundshëm të ngarkesave ushtarake. Pavarësisht kësaj, Kievi ka shpallur një korridor të përkohshëm për trafikun detar nga portet e tij jugore, duke lejuar anijet që kanë qenë të kufizuara në port për javë të tëra që të hyjnë në ujrat ndërkombëtare.
Ми шукаємо. We are looking for a way out. We have addressed the UN Secretary General Antonio Guterres. I personally spoke with him. I spoke with President Erdogan. Discussing this crisis, we see certain ways out. If we succeed, Erdogan succeeds. If the UN is even stronger, I think we will succeed. The problem, of course, is what is going to happen if Russia decides to attack a vessel carrying grain. This is the issue that is being considered now in different capitals and here in the headquarters. But what is clear is that things cannot remain as they are. We have to find an alternative. And there are very active discussions now, and including in my many bilateral meetings I'm holding here on how to find the way out. Ministri Ukrainas i infrastrukturës, Oleksandr Kubrakov, ka njoftuar se anija e parë me kontejner në flamurin e Hong Kongut ishte nisur pavarësisht kërcënimit nga Moska. Bu kapsamda Birleşmiş Milletlerle In this context, we prepared a package containing new suggestions in consultation with the United Nations. Bu yeni süreç vasıtasıyla netice almanın I think it's possible to get results with this new process. As Turkey, we believe that we will hopefully reach a solution that will meet expectations in a short time. İnanıyorum. I would like to reiterate our principal position. We will be ready to consider the possibility of reanimating the grain deal. I once again told the President about this today, and we will do this as soon as all the agreements on lifting restrictions on the export of Russian agricultural products, which are recorded in it, are fully implemented. Žito bi išlo recimo iz Dunavskih luka u Ukrajini do luke Vukovar. Tamo se prekrcava recimo na željeznicu. Zatim ide željeznicom od Vukovara dolje na Vinkovce, Vinkovci i Zagreb, dolazi u luku Rijeka, nakon toga se prekrcava u brodove i onda ide do odredišta. Količine koje Ukrajina bi mogla izvoziti ove godine otprilike su 20 miliona tona žitarica samo. Prema trenutnim kapacitetima Hrvatska ne može preuzeti cijelu količinu te robe.